Thot Ibn Kathiri, munafikët janë më të rrezikshëm se sa armiqet e hapur, sepse ata veprojnë nga brenda. Dhe po, është e vërtetë. Është e vërtetë e madhe. Se armiku duhet i ruhesh një herë, kurse mikut 1000 herë. Sepse prej armikut i cili është i shfaqur e pret goditjen, e pret sulmin, e pret mashtrimin dhe tradhtin, por nuk e pret nga miku. Dhe tradhtin që ta bën dikush shkon dhe ja sqaron mikut, ngushëllohesh te miku. Dhe në momentin që del se miku është ai i cili të tradhton më shumëti, do të jetë një goditje fuqishme për ty. Do të jetë një goditje që është më e rëndë se sa goditja me shpatë dhe me plomb. Sepse ne kemi ndjenja emocionale, ne kemi psikologji, të cilën duhet ta ruajmë. Dhe më shumë të që njeriu thehet emocionalisht dhe psikikisht është kur të lashet dhe sprovat i vijejnë nga i afërmi i tij. Gruaja demoralizohet kur divorcohet nga burri që ka jetuar me te, ka frymuar me te, e ka quar një pjesë të jetës me te dhe ka ndarë çdo gjë nga jeta e tyre. Në një prej ditëve ndahet sepse ajo tradhtohet dhe mashtrohet dhe pastaj gruaja e gjorë bie në depresion dhe në ankth dhe dëshpërohet nga jeta e kësaj bote. Ose tradhtia që ja bën shokut, i cili të ka besuar, i cili ka shpalosur tek ti çdo gjë të brendshme, ka shpalosur tek ti çdo gjë që atë e ka brengosur. Ndoshta nuk i ka treguar as babait e tij, ndoshta nuk i ka treguar as vllait e tij dhe motrës së tij. Ka treguar ty, ta ka hapur zemrën. Ti nesër del, ja shpalos të gjitha ato gjëra që ti ka shpalosur ty në besim, sepse të ka dashur, të ka besuar, ke pasur një prezencë të bukur në zemrën e tij. Kur e mashtrove ti, kur e tradhtove ti si shok, atëherë ai dëshpërohet, ai goditet fuqishëm dhe demoralizohet dhe vihet deri tek ankthi dhe depresioni dhe smundjet psiqike të cilat një pjesë e tyre ndodhen si rezultat i tradhtive, si rezultat i mashtrimeve që ja bëjnë personat njëri tjetrit. Andaj, pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tradhtua shumë herë në këtë mënyrë dhe u tentua që të mashtrohet dhe të rrëzohet dini i tij sallallahu alaihi wasallam.